Një takim takime mishte e librit për librin, fokusuar në letërsi si artifialës dhe qytetin si vlerë pasuri. Letërsia dhe qyteti ishte argumenti që mblodhi në muzeun arkologik një grup qytetarës të angazhuar dhe kryusish, pas ditën e sëprentes. Në takim, u trajtuan që të ndryshme që lidhe me letërsin e shkruar nga kryues të ndryshëm për qytetin e dursit dhe mundësit që ufrohen kryusve të rinjë. Të ftuarit e këtij takimi ishin Pol Milo dhe Rei Hodo, dy kurioz të rinj të talentuar nga Durrësi, të cilët e kanë reflektuar lidhjen e tyre me qytetin në një mënyrë mjaft të spikator dhe origjinale për të pranishmit, kryesisht të rinj. Antigoni Gjergji, specialist i edukimit në Qendrën Muzeore në Durrës, u shpreh se ky takim mjaft interesant u krijon mundësi të rinjve të lidhe me letërsin dhe blerat e qytetit. Kë aktivitet u zhvillua në kuadrin e të librit, dhe kishte përqëllim që të trajtonë të disa aspektet të, të raportit të letërsis me qytetin dhe veçanërisht me një nga komponentet të, të më të rëndësishme, më të qëndësishme identitare të qytetit të dursit, praktikisht, të trashtgjimis historike dhe arkeologjike të ti. Dhe soli mblodhi në muzeun arkeologjik një numër të madhë kryusisht rinjë, dhe por edhe botues dhe punonjës të, të bibliotekës qytetit. Um, ishtin tëftuar special të kësa i mbrëmje dy kryues të rinë të qytetit, Rej Hodo dhe Pol Milo, të cilët uh, u prezentuan me, me a, një pjesë të punëve të tyre, të kryimeve të tyre në cilat qyteti është mjaftë prezentë dhe u shkëmbyu mendime se si mund të kryonin një, një frym të re e cila mund të i motivon të kryusit e rin drejt qytetit dhe fesareve të ti të pasbuluara. Shkëmtari Pol Milo u shprej se orientimi të rinve drejt të rashgjimis kulturore dhe arkologike është një gjopë pozitive dhe gjdo aktivitet që ka këtë qasje është mjafti rëndësishëm ishë një takim shumë interesant, ku shpresoj që edhe trashgimia e qytetit dhe trashgimia kulturore të vëzhdojnë të marrin një ecurit tjetër pozitive. Gjithashtu, ne si kryu e stërin, kemi bendojmë që të zhvillojmë dhe të kryem apsirat tjera për librin